është data kur shënohet dita e fëmijëve. Mirë po për pos festës, shumë çështje vlerësohen se duhet përmirësuar në mënyrë që të drejtat e fëmijëve të respektohen. Nga organizata Save the Children, konsiderojnë se ka ende shumë punë në infrastrukturën ligjore që në fokus ka fëmijët. Nga organizatat jo qeveritare Save the Children dhe partnerët tonë, por edhe nga grupet e udhëhequra nga fëmijët të cilat mbështeten nga ne dhe partnerët tonë. Një ndër çështjet që fëmijët konsiderojnë shumë e rëndësishme të bëhet më shumë nga organet shtetërore për ta adresuar është implementimi i ligjit për mbrojtjen e fëmijës. Ky ligj i cili ka hyrë në fuqi 5 vite më parë, ende besojmë që ka shumë punë për të bërë në mënyrë që të implementohet dhe që të implementohet në atë mënyrë që fëmijët të ndihen të mbrojtur. Si shumë e rëndësishme në mirëqenje, thuhet të jetë socializimi i fëmijëve me moshatarët e tyre. Fëmijët ta vazhdojnë fëmirinë e tyre, që qasën sa më shumë lojra, të socializohen, të jenë hapësira të hapura në natyrë, e sa më pak duke u qasur këto pajisjeve teknologjike dhe të jenë të mbyllur e të asocializuar, jo të shoqëruar me moshatarët e tyre. Në ndërtë të kësaj dite janë zhvilluar aktivitete të ndryshme nga organizata e institucione.